Familja juaj përbëhet prej ju, Ismeti. Kësha? Mahmuti. Jo, kësha? Afrimi. Kësha, jo? Petri. Ja qela se këtutet. Oh, këtutet Peteri, halo me dridhezën, plan, ku e mihrija? Së di ku ka shku. Së di ku ka shku, kush e di, mos e se di ti? Ha? Qështu, bota moderne. Më më qërdha fshë, si të disha që nuk është ajo, sa erdha kurrë s'e gjeta. A për Mihrin ke ardha? Për për Mihrin se të disha që jetë ty ben kurrë s'kisha ardhë, ha, për të kallzu drejt. A një shko te Mihrija? Për shke te Mihrija, për, për ti e për Pirrin edhe ajo, ti e për Pirrin. Ha, Ka shku me shliru Mitrovicën. Mitrovic, për ty te për Petrin e jesh dhe javë, me pas kaj mësafir për kakatët, e normal. E mytë më regrun dhe me hjek për shpije dhe me hjek. Po me hangër këta darkë, me thirr për darkë, për i pasha zoti veç me kuvar, ose me thirr mosat Mustafa Kallabllak, se s'ka që i kthe bukë. Janë musafir të letë. Punë e madhe fort, letë e të ronë musafir është najmë. Se më nështë mu shtratin, sallon me shtrakon kërë ki musafirin. I roni, letë, po duhet një pyetje, një se mos më qenë drisë të arrosë në flokë të vetë. Vele, vele, i ka mere. Vele, vele, vele. Jem thua këtë me haqin e me ta bo pyetjen e letë, vele, vele, me se finë kom, që legoje? Qa e nxehu Sofi? Jem nxe, normal, ku po jetojnë ana, qiqa po të them najmë? Ku po jetojnë ana, jem unë nxe, po si që është Sabani Ben Sedin, bile ndash me animu me varigim pije. Peshohone. Ai si peshe. Peshohone që s'ku ke mirë ti. Katastrof. A është që kjo ai Petriti, pulat e Petritit në mësimin? Qa ty afër është? Petriti është e i tjetri. Qa, qa, bre, mos më, hej, mos më pak të qa, more, pak të qik. Dak lopka. Pak, bë më serioze, bë më një herë Ka i serioze. kongë për Petritat. Po në? Ka i kongë për Petritat. Pal besh qep thuj. Me i Me i qim Petrita thoshte e i komunista lule. E keni Na si dëgjuar tjetër? Petriti ka Me i pula qim shumë Petrita ajo. komunista lule. Qyshe me pul ka një mjete? Se o qaj ka të kjetë dhe kong, ta mën për me hyp në anija, për dina si t'letë, atë mira. E dala flotë. Bëni bre pak serioz për nina. O po, dhej. Qelni më sytë, qelni sytë, jam e qelë sytë se... A mërë dajkë, me pasjetudin kone në verit, vallaj. Për pashava me taksha qarruesi, për ka dhe drejtë. Më dhe Ha. Vështirë do e kishe pas, shumë vështirë. Po, po, të shqiptar jenë trima me djallteze, se është trim me kushërinë e vetë. Po duhet me kon trim. Çka mori vesh ai mu takue 12 herë me atë kryemollin ta diqin atje? Kush? Hashim Thaçi. Çka ka me thonë ai 12 herë mu takue? Hajde herën e para i mirë çka u bën Kosova. Nuk ki nevojë 12 herë mu taku me to. Ja, do- Deli thue ti Kosovës si ke bë keq kështu kështu kështu, ai duhet me ul kryet çka ka bë Kosovës. Je 12 herë, o çiça po të them. Bëj be ma hallë se që ty nuk ka. Unë të folshin diçka. Jo, i kish ardhë marrë. More? E kish ul kryt, bele i kish ardhë marrë shumë, tha, qa kemi bo? Po, që që, o, qys po, qyrën bre mi, o, më sëm, që që, o, ta, o, kë, kë, o, kë. Shka hamami këme, unë e për të bëj be, ma hallë se që ty nuk konë, pa që ndola ata me folë diçka për politikë. O, krejt folin për këngëtare dhe, mine niva, ta di që kishtë thonë, ta që Adelina Brisha, seksi. O, kush? Pasha zotin po! O, vallahi e vërtetës, e vërteta. Ta i ky kish thonë, po vlla dhe ceca. Kush? Hashimi? Hashimi, nuk flasin kurgjë, po të kallzej drejt. E, se të kanë thonë, rri drejt, rri drejt, është mirë edhe për onaza, zoti, po edhe për zotin, a di kështu. A di se, veç rri drejt. E, se çfarë toke kena na, pjellore, me pas Gjermani mjell armë, alltia qej del. E, po të kallzej drejt. Që, a ro shi n'Pejë, a ro shi n'Pejë. Nuk ro gjithaj shi, me paron Zvicër, o valloj si zhvrej, so me derë qita, po komuna, kanalizimat e këqi, u mosh aty me kërita mi dhonë. E, katastrof, po të kallzej drejt. Vërshime. Po, tani hajde lije këto. Dolëm te mjekësia. Katastrof, katastrof mjekësia. Pse katastrof shumë mirë. Se jemi çifti Naimit ose dikush tjetër i se djalit vet, çka kish nejt mirë më ntilla e bartë që konduktor, çka të ngulën budall shkojnë në kry mjekësi. A më se ke është budalla ki? Tani pse ta myt dikën aty, a ke pa për me shku me bo një operacion o Adelin. Me shku me bo një operacion do të me marr penjtën edhe gjilponën. Nuk kanë. Di se se kum provu asnjëherë. Çashtu jam ngulune. A? Çashtu jam ngulune, kam kry mjekësinë. Po a? Po. Jo, qyre ty më pëlqen apet. E ke pa që hop, u largove. E, qyre, njëri që largohet mu pëlqen, për ta, edhe ti bile, që po them, ty bile po dhe du të me ndonë me të rejtë, se bile ti e konë mjek shumë i mirë. Po e lasin asgjo që ashtu, edhe qpis nuk lanë se ti edhe kjo edhe gërdet ke për gjaki ke. Më ka pëlqyer. Pasha Zoti marrë është. Po ju kallzoj marrë është. Tani edhe jena pak edhe flasmi, a ke po. Unë ish tash me dal me ble, me Naimin, bëri e kanë kohë teme, thonë për kalej ka me Sëfin. A e ka mi hri 10 herë ma të mirë, se sa të jena, që për qikën, që për qikën. A thonë krejt ka silikon, o pasha Zoti nuk ka. Që Zoti... Ku e din ti që s'ka? Ku e din ti? U? E di edhe mirë. E di edhe mirë. Në aspektin mjekësor, nuk ka metodë që qështu Unë jem popullore na jem. A popullore? Popullore. Gjithçka bëj popullore. Ti, po ti mbushe këto me bakterie, me... E kishim gabim. I kum lag atje. Ky m'pëlqeve, po të kallzoj. A është ky ambientit për bërllogë që ti, a? Po, ky. Merre Kosovën, shtine në maqinë edhe në centrifugë. A bëni? Bile, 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 bile edhe dikun këmet met palo. Ani kë, ani kë ta pastrojmë Kosovën. E, shtirë pastrohet Kosova. Je me mgu mua mas pore hini pastroni komunat. Mas ne hini edhe që ty është një parë ndërtesë e madhe, që aty pastroni. Qyre, që, që ke kanaqe, kallaj është me shtin kese me gjue. Kjo është hapësirë në ajër, e lehtë, që mi bo dhe të rëndë, po më një mi hjekë, se... Petrit? Drejt, drejt. A? Drejt ke fol. Je pas ke mësu gjuhën, vëlla. Pore, nuk me zhave, nuk e me zhave, dhe pore. Qysh ta diçka... S'ka problem, jam unë këtu fjalori shqip shqip. Po, në me atë e ki fjalori mirë, hej, qysh thojnë këta, nejse li. E një me po më thirrë më një pi Korçe që s'di sa here, a i një Sofia nga Kosova pi thëm po, po thët, a dini që Korça ka plot dashuri edhe penal? Penali. Pasha zotin po! O vallo, më zbët, ka zemër që po? Po, po, po. Se ta në Shqipëri të qysh këqyrin si bardh, edhe kur të besojnë këqyrin të qysh të qysh të në Kosova ke po si të besojnë për një me Te për ja ti në publike. Që, huna, huna, qysh ka linë, që, që. S'ka silikon, ha? S'ka silikon, që, që. Ali Bek. No. Po ta rroqë blok ta fishi këtyre. Kqyre kër. Qashtu, që, që. Nejse këni naj, le të bësh ka donë të vetë, atë janë për mu lekatit e sa si vi. Po ta bëj drejt. Oj, none, Ha. shkej ty bomër Naim, na fal, vllavi jam, na fal se nona prom sa ko kur qysh ka pi vallahi. Shihet se nuk Po është mirë. shihet, Oj, nonë hër na bone. A nuk Që pasë naj, heqë që naj, heqë naj. Shkej ty bomër këtu, kush janë këta njerëz? Si ka marrë barnë ata? Qëre Si ka pi? Petriti, pula të Petriti, leximi klasa 2. Qa Adelina Berisha, Ganimetja, edhe qaj këka, po pasaj ka bërdhag, qaj. Pa, pa. Ama ti, E, none. ti nuk u dosh marrë që shtu i lomë, ti dosh parë pak ma, ma, ma zralan. Qysh pas kanë me domzat pi pampersa, garanti. Një pyetje kështu, se, se seriozisht qytetarët nuk e din ja punoni me pa. A fshin ja burra kështu për shembull marton, a martohet djali jam për shembull, a bedin, nuse nuk e qesëm të me pastru, me të thirr ty, a fshin ja burra. Nëse është, nëse është martesë po. Martesë. Kjo ke pak një pyetje humoristike, një pyetje shumë Po të martosh serioze për ta djalin, bëj. Nëse më zën mu të gjuhën një pampers pikatit 5, çka më bën ti mua? Më nëmsh me më dënua diçka. Unë më dënu nuk muj, po munda me ta boni fotografi edhe me qitë në televizor. No, mi pe bëj she. No, mi pe bëj. Po që të bëj me bone? Po si këti populli do të më thonë dhe nej, se për me qitë televizor ata sa më në gjujnë. Po? Po ta, na, Po që të bëj? Na po na, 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 tun për me dalë televizor. Oj, non, Ha. veç s'mund vallaj se gjun pejati poshtë, pejati nonës ka poshtë, hajde. Jo, ne, qëre, qëre kjo. Po, po. A penje? A djetë kongën? Fri më jere, fri. Fri emocional. Na, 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 na. Tani, që të nuk ta kur bje vllai vet, me musteqe. Fri më jere, emocional. Po, dala të plota. Dala të plota. Qëre, vajtë ishte, hajde. Oj, non, jam... Qëre kështë kjo për Shqipënie. Po. Pali, pali, kështë si jeni, ajmi mirë. Si jeni? Mirë bre vllau jem jam. E, bravo, që shtë bre, fali vllovi jam. Më se fala që si jeni, ajmi mirë, qa ba. E. Çka me bo bre? A Petriti një herë, o, dola s'kena plot, që me bo. Por, zoti, këna ma një kongë shpirti se s'dal, për që tuj, unë penal ulna se s'dal. Të kalzaj, këna më diçka se s'dal. Ulun penal. Mirë diçka. Ha? Cilën? Cilën dush. E një me, a keni që kanë hi hajna sona? Po. Ha? Për me, hajnat sonë që kishin hi. Po. E çaj kanë vjedhë nonë, çaj kanë vjedhë? Që që kanë vjedhë? A mujt, a i kish gjithë hajnat Po, unë i kom thonë, Ganimete, mos i lyp hajnat se hajni, hajni njëf shumë e del gjithë, po ku e din? Hej, pse s'po shko kjo në shtëpi sona se nuk i din hymjet. I ka dalë Remzi Osmani. Çaj kanë vjedhë? Ja ka vjedh kongën. Që ta kanë vjedh qani se që tash vonë ma kanë vjedh një Qanin qan. ata kanë vjedh me tlema, pa tleme. E çaj kanë, çaj kanë vjedhë Remzia? Remzis ja kam vjedh kong, Remzia ja ka vjedh kësaj kongën, që është tha Nexhati se ma i vogël kon ka hi e ka kap shpejt. Është e vërtet? E vërtet. A? Po. Edhe mas ne ka thonë që kjo kongë është e imja edhe unë e kam kënduar ma mirë se Ganime, Ganimeta, se Ganimeta ishte në një gjendje nuk e di qysh, po a ka thonë që ishte? E nona, e ka folë për këta që mnis me të marrë vesh, a çaki? A? I me kësë vesh. Ganimeta, kemi diçka po, Po kuptona, po kuptona. Çka dush diçka, në cekën ama. Në cek. Unë e po nala që kona, se ma mirë ka ka. Ti më shikon s'më flet një fjal, më bëhet zemra det me val, se ti zemrën time, shpejt ma ke trazu. Po, pasër, ishko, që qa po them, do gripa, do smunje pak matrona, një nekcije merë, dy kongë të kënë kjo, Sigur të kije. Se është është diqysh i këna let, i këna let bre këna diqysh. Zëvëri është si të pu... Ja, kërgjë, ashta e na. Ka një një cake më dola atë plasë, tha. Reme, këna me qumë polici, për të kalë drejt. Jo, jo. Unë e djelë ti këmë polic, ma herët kem një në kongë jo, të për se një rast na marr diçka. vesh. Ha? Ja kum fal. Jo, nuk e... Me rëndësi, unë që e mora vesh, djelë ti këm dytë polic. Bila, aj spira që këm nervoz. Aj ta shkynë Remzijen, pasha familjen po. Je po në këmira i ka kongë Jo, se bëllë. kam kolege, Jetë se jo. qështu jam edhe më hamutit. E, Përshëndet në gjuhën e unisuar shqipe, regjisorin e nderuam. A regjisor është, a? Petri Ala hile Bozo. bëma, bëma atë muzikën e Van Damme që ja morin grun jashtim për dru me goj bëma. S'kom lidhje me muzikën e Van E Damme, di, vlla. bre, e di, ja Petrit për vallojnë. Qëre, na jena pak katënor këtu ujtë, a bedin nuk e dina që gjuhën e juve si jeni, a bedin për, për na që shtë, a bedin plasmi. Jo, problemi, problemi është se gjithë shqiptarët katunar janë, nuk e di kuj kush kush e thot vetë Jo, qytetar. pa jemi brek djele që tjetër. Jo, gjithë katunar. Gjithë Po, pre, kënë është më mirën. gjithë prejardhjen nga katunarët e kemi. I kojtë ti? A je Unë- nga Korça? Jo, A di çka ka ndodhur Petrit në Tiranë? Ha? Një një Kur va ai ka ndodhur? Petrit. A, a Petri, a se paska Petrit a? Jo, Petër. Petrit e ka i tjetri më burr. Petrit Petri. është drejtori i televizionit. Ama e, një femër, o, o Ari, o Ari, o Ari. Tri herë. Po, tri herë, kthehet Petri, urdhro. I thot, nuk thirr aty, po thet, i thot Petri, a më the katunari. Shtë si mirë, po me kallzu edhe herë se kallzej mirë. E ka ti... Naim, për, për shkoj se... Non, Edhe mirë po bën që po shkon. Jem të piqen a një javë ditë Po po për se kallzej shihet drejtë. që n, barat Ka nuk kanë bo ilaçe, mirë. ilaçe. Hajde, mësëm shëllë, sa asti ma mirë s'ka ke, po mësëm shëllë. Hajde. Ilaçe është nga e pi ilaçet nga për punë e kapslikut është tamam. Po ne? A është ndodh. Qa po thet? Ë, në gjuhën shqipe thot shko pi ilaçet Ë? kundër kapslikut. Ja, ja, kështu pa dal hall. A? Po, vallahi. E s'më gjon jam et. Po të vej kongën e Kujtim Prodanit një gjon. Po, none. tamam, Shkon a tamam. morë më shto bre? Vallahi, me qef, a martosh ti me djalin tan? Po tash pa u marrë vesh edhe me Mësëm shëllë, tash pa më vreve se sa ne. Djali është i mirë, i regjistrum komun, prej vajzëlie i mirë është. I mirë është. Për hajra? për hajr. Ti rija jama? Jo, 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 jo. Merma, merma dorën. Ah, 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 edhe kë vjehrës ka dhe kështu. Pari e seksi. Dola të plota. Ha, ha.